në një ekspozit me relike që evokojnë historinë e kulminacionit kombëtar. Edhe pse e kryuar rishtasi, ajo qëndron si një Stradivarius krenare, që lëshon tinguj madhështie. Është për krenarja e pajtorit kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeut, kryuar nga duar artistësh dhe shpirti apasionuar, nga dera e artë e Argjendari Piros. Fine, deri në detaje që të lëm pa frym, ajo ka një histori për të rrëfyer, një përkrenare që është ngjizur si fryme përkrenares origjinale të Skënderbeut, por që ka zënë vendin e nderit. Artisti dhe ideatori që qëndron pas saj, na ka hapur dyert për të na rrëfyer ngjizjen me dashuri të një krenarie kombëtare dhe një procesi artistik frymëzues. Sepse përkrenare për të ruajtur originalitetin e vet, duhet patjetër që të kishte edhe punë dorës. Por, ajo që bëri është se ai emocion që unë mora nga ardhja e përkrenares nga Vjena në muze, ishte vërtet një gjë shumë magjike, sepse ajo të më solli direkt në punën e argjendarisë, sepse ishte gjitha metal. Kishte, do më përkrenare ishte pararuar me harë, kishte, do më thënë, veshje të bronzit dhe të metalit, dhe dashje pa dashje të vinte për balë një obligimi shumë të madhë për cilë një, edhe një gjë të re. Për krenarja, jo vetëm që është punuar dhe është derdhur fantazia deri në detajet më të imta të kokës së dhisë dhe mbishkrimeve domethënse, por edhe është lënë vend për sofistikimin dhe shndërrimin e saj në një kuron mbretërore. Pjesa e kokës së dhisë u dekorua më bukur, mbajti një qëndrim për të ulur në arë, dhe të gjithë pasaj lule dhe të gjitha me radhë u punuan me dorë dhe falë gjithë saj tradite që shef këtu, që tjetë mundësi që ta risilje, sepse kjo përkrenare nuk e ka stacionin e fundit aty. Kjo është një stacion që e ka ndalur me iden që është prekur për të këthyër në një, jo përkrenare, në një kurorë mbretërore. Kur thua kurorë mbretërore, nuk mund të thuash vetëm do të kombinacionin në gjyra share, po do thuash dhe kur të qmuar. Pastaj është pjesa e mesajit të Vatikanit, aty ku është kurora e vërtet, aty ku është lavdia e Skënderbeut dhe tona bashkë, sepse ashtu e i nuk mbetet vetëm një ero, mbetet dhe një mbret ero, dhe edhe ajo do të dekorohet po me gurë të çmuar. Sekreti këtij arti të fisëm dhe elegant duket se fshihet pikërisht në një kënd të veçantë të Argjendari Piros, ku fshihen thesaret e kulturës kombëtare të punuara me filigran, një traditë sofistikuar në copëza unike arti. Ky obligim shumë i madh në lidhje me artin bën që të gjitha këto konceptet e reja të kostumeve kombëtare duhet të vinë që në letër, duhet të vinë të dizajnuara bukur, të sjella në raportet e veta, ku filigranit mos jetë një rëmuj, sepse vetë telat krijojnë zhurmën në vetë, do më thënë krijojnë raporte, ritëm dhe harmoni të tila që aji ledzohet bukur, krijojnë koloristike në vetë, krijojnë raportet koloristike, të cilat sjellin gjithë mrekullinë që kemi ne të kostumeve kombëtare. Në një galeri shumë dimensionale, zënë vend suvenire që marrin frymë dhe formë nga figura që apasionojnë, si Skënderbeu, Nën Tereza, por edhe shpalosin kulturën e lashtë ilire me Piron, Teuton dhe mbretrit ilir. Por një ndër gjërat më të çmuara që ka dalë nga duart e artizanëve dhe artistëve të talentuar të Piros është filigrani që jepte formë portretit të Papa Klementit të 11. Dhurata më e bukur është dhurata që është bërë Papa Franciskut, ku është bërë Papa Klementi me një relief argjendi, me një koror e vendosur ari filigrani punim dore, e cila është vlerësuar dhe besoj që mund të jetë në Muzeun e Vatikanit. Imazhet që na shfaqen na përmbysin shisat. Të gjitha kupat e aktiviteteve dhe festivaleve më të rëndësishme kombëtare kanë parë dritën e diellit nga materialet e çmuara dhe fantazia e Argjendari Piros. Tradita e punimit të metaleve dhe kreativiteti artistik martohen me fjalën e fundit të teknologjisë 3D, duke dhuruar pjesë unike për të cilat Piro me të drejtë është krenar. Por a ka një peng në gjithë gamën e artit që krijohet në këtë laborator, i cili zbukuron jetën e shqiptarëve prej 27 vitesh dhe jo vetëm të tyre, pasi Vatikani, por edhe koleksioni i mbretreshës Elizabeth, mban perla të Argjendarisë Piro në koleksionet të tyre. Duhet të bëj një gjerdan me emrin Piro. Kam mbaruar kokrat, por nuk i kam shkuar fillin akoma.